Zonja Ministre, kam një pyetje vetëm për ju. Në 29 prill të këtij viti ka hyrë në fuqi kodi i ri etik për Këshillin e Ministrave, i cili ndalon dhe parashikon sankcione deri në largim në detyra për të gjithë ministrat që e shkelin. Një ndër pikat e këtij kodi etik është që ministrat duhet takohen, nuk duhet takohen me biznesmen dhe duhet takohen vetëm në kushtet kur janë në praninë e dy punonjësve të administratës. Ju personalisht e keni zbatuar këtë pikë, a e keni takuar bashortin tuaj biznesmen dhe investitor strategjik në shoqërinë e dy punonjësve të administratës apo keni shkelur kodin? Tani, faleminderit. Tani për zonjën ministra. Tani këtu përgjigjen do ta jap unë. Do kalosh në riedukim si ambrozia për 3 muaj të ardhshëm. Je nuk je i mirëseardhur në asnjë zbatimi i kodit etik, për çfarë është bër? Për çfarë është bër kodi etik? Nuk je i mirëseardhur në asnjë konferencë shtypi. Pa problem. Kodi etik a do zbatohet apo jo? Kjo ishte pyetja ime dhe nuk e kuptoj çfarë ka këtu, nëse vetë ju keni thënë që do ketë sanksione për ata ministra që nuk e zbatojnë kodin etik deri në largim nga puna, e keni thënë kur keni prezantuar qeverinë e re, kabinetin e ri qeveritar. Kjo është një tjetër shkelje e kodit etik të gazetarit në konferencë shtypi, që ndërkohë vazhdon me mikrofon dhe vazhdon mban fjalime. Dhe po të them që siç pe me ambrozion, komunikimi ishte perfekt. Pyetja ishte siç e deshi vetë, përgjigja ishte shumë korrekte dhe kështu do të jenë gjithmonë korrekte përgjigjet për të gjitha pyetjet korrekte, ndërsa për pyetje të përsëritura pa asnjë etik ka një proces që quhet riedukim. 3 muaj. Kështu që përgjigjen e radhës ti do ta marrësh mbas 3 muajsh që i bie korrik gusht shtator. Në tetor, në konferencën e tetorit, hajde, jemi mirëpritur dhe shpresoj dhe i riedukuar për të marrë përgjigje.